Maestro zbulon se çfarë do të ndodhë të shtunën në post Big Brother VIP Albania mes Jacqueline Lekatarit dhe Luizit dhe Kiarës. Nuk keni parë gjë akoma, thot ai ndër të tjera, një luftë e madhe. Ndërkohë, edhe Olta Gixhari qesh më të madhe me deklaratën që Luiz Elli ka bërë përse i përket situatës së krijuar, e cila është mjaft e rënduar dhe dim që Jacqueline ka përdorur tone të larta zëri kundrejt çiftit. Por të shohim të shtunën se çfarë ka ndodhur realisht me çiftin dhe opinionistën Jacqueline Lekatarin.